Forcet irakiane kanë marrë një bazë ajrore të rëndësishme nga grupi militant Shteti Islamik, një fitore kjo që qeveria konsideron si një hap më drejt rimarrjes së kontrollit mbi qytetin veriorë të Mosulit. Në një komunikat të publikuar në faqen e internetit të kryeministit Haidar Al-Abadi, këtë bazë ajrore në qytetin veriorë të Kajaras e ka përshkruar si bazë të rëndësishme për shëruar Mosulin. Ai u bëri thirrje qytetarëve të Mosulit që të bëjnë gati për shërimin e zonave të tyre. Mosuli, që është qyteti i dytë më i madh i Irakut, mbahet në kontroll nga grupi militant që prej verës vitit 2014, kur Shteti Islamik filloi të pushtojë territorin veri dhe në perëndim të këtij vendi. Në mars, forcat irakiane kanë nisur një operacion që ka për qëllim largimin e militantëve prej zonave jugore dhe juglindore të Mosulit, duke i marrë gradualisht linjën e furnizimit të këtij qyteti. Bagdadi ende nuk e ka dhënë lajmin se kur do të fillojë operacioni për rimarrjen e Mosulit.